Ko yeni çok mert zarlıkta Games TV so çok kemi bunu video me Minecraft so çok çakene bu taş yutra gevetim bak üst tane çe dostal kuklayım se taş me klik first persona opa mir taş taş çakene bu kene me mond çak to kaldı ket baş tane kum bu çe çe Tu se ahme ke derën edhe kum prish pak që tu, që tu i kum prish. Dhe këme ju kalëzi pak që tu, këtë poshë më ka rriqën. Bashkë të rriqën, ta që thërë e këme. E tu i kum prish pahiri edhe e kum rriqën. Këm gjithë qështu edhe shok dush me tregu se e kum bot qështu. Ma lejtë po më vjenë se asë musha me tjetërin nuk musha kur gjë me bu, që sa e kohë të kjo. Shumë sajnë më gjithë. A shumë zorë më dike me punu me mërë sajnë me mësit me në kësin. Edhe tash kemi me mërë dhe cobblestone, ama se për së di pikiks në s'kemi edhe po zorë me mërë. Kam mërë, e kom qëllë një si që këtu kom full pik ki cobblestone. Që së di cilë në pizetat që kjo i gjashti, full kom më bërë. Kom mërë shkejt, do shta kejt e mërë shkëta, kejt e mërë. Ama nërda duhet me që kështu po ultima pikiksat këtë që të kemi mërë këtë që të kemi mërë se në kemi mërë full Ne për e mërëm këtë edhe që të kemi kaldu diçka që kemi drejt parë të ditë që di kur e drejt, o jo këto që të kemi bo si shkall që kështu në vështë drejt të portë edhe që ku i kini këtë kobëlsan pa ku i koka këtu Qëto e kom në gjithë një ven Po s'kena torç Ase to është qëto në dritës po To e kom gërmu pak Që pëshinë të mësëm këtë këtë anë edhe këtë jam nëllë Qëto në duke që kom bo Ase që që këni në pëshku E ko pëllëson në këta jo Po kobëlstana, që është me mërë dhe kobëlstana edhe po vazhdojmë Që këmë falë që së përbër shumë video se shti po pak më tona me të tyre Këllë dhe video në tjetër Sonë të nuk kom isë dhe tjera nuk kom Isë nuk kom e ta është nështë të mojnë me bu di video Se kur kam video, kur kam dhe tjera shumë këptani edhe ju se Kur kam dhe tjera kur bëhe asë një ditë Ose vishkani asë kur të bëjt dhe me thonë se kom shumë dhe tjera E për kur bëj qëtu në dilën e bëj Ka një video, qëtu në dilën e keni ka Qëtu në ikon ka 3 video ose 2 i keni 2 ose 3 si djetë Dilën e keni vishë 2 Dhe qëtu në s'kemi ku gjo, a dilën keni do të nësua petë se petë Kështë nuk është kobëllstan këta janë Që që këni përshku Përshku në që këni në Nështë në video nuk shijet mirë ati Ose shë përbaj pa usë të rëmës vazhdoj në të marrë dhe të urqë Asë së përshit ku gjë, bye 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 Që shok të e buna pak dritë se nuk shijet Edhe, o, shishka gjetën Shisha kena gjetë shok I runa Që runa një mujnë shumë Me bo dhe topi kiksa Po shumë pas në vësh 4 së ken Gjisa këtan 4 po O ju po 4 që tash përshkojnë O ju kënejnë Ta është përshkojnë që të përgërmojnë, hajtë që të përgërmojnë. Êshtë drejtë kom shku se kështë së vdo. Që shokë po këtu pak ma dritë se nuk shijet mirë. Të të merar pak zonin luje se shumë. Nuk të kësi rëndë që kështë e kom shtru pak dritë më shumë të lëfunë. Ajde, ajde, ajde. Sa vidja Kom me hek që to se Sve di sa minuta bo E të bëdhe kur përshet për bëdhe video me e katë Prit edhe një Need for Speed Dhe një loj qeter ku me orë ndoshta
Să divizi video, nu știu video. Ce tași mire că ne-a bărut, tași că ce tău că ne-a gârmă. Tău gârmă, ce tău va pe gru video. Ce-ați? Pes mire că mă așa mă zis pe boi. Haide, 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 pe mă așa băit mă. Mă gea mă zau. Na Marko gjithë dhe kobëlstana. Qëtu e këna përgjë si një shpi me bu, nër tokë. Hajde marë, hajde, hajde. Hajde pak ma shpej, që e shok. Po ka pak si lak, po s'pe di. Pak lak pak së ty. Edhe që këtë pjesë edhe pekri. Ku shë bua në këta? Edhe shok, kështë në shok, mos arro me bo like, share, comment, subscribe. Shihemi në videon e ardhshëm. Bye bye.